procesi i përditësimit apo saktësimit të adresave nuk e prek as pak qendrën e votimit të qytetarëve për zgjedhjet e 21 prillit 2021. Qytetarët do të vijojnë të votojnë në qendrat e tyre të mëparshme. Në zbatim të ligjit për sistemin e adresave në vitin 2018 ka përfunduar edhe censusi përkatës në terren për këtë qëllim. Ka ndodhur që gjatë këtij censusi qytetarët të caktuar janë regjistruar në një adresë të ndryshme nga ajo që mund të kenë sot, kryesisht tek shtëpia e vjetër, tek shtëpia e dytë e kështu me radhë. Kjo sjell si pasojë që kur ata hyjnë për të parë të dhënat personale në regjistrin kombëtar të gjendjes civile, mund të konstatojnë ndonjë mospërputhje e cila është lehtësisht e rregullueshme për cilin do dhe është përgjegjësi e tyre. Zyrat e gjendjes civile janë të gatshme për të bërë rregullime të nevojshme në bazë të ligjit dhe dokumenteve të nevojshme për këtë qëllim.